Uro po gjyqini, si po kaloni, ora po qa po be, do t'keqen dajua, o drite dajos, nga vash, po na vjen pranvera, nga vash, ja dajua, me gëmishën, me lule, do dhurojmë mimoza, do dhurojmë trëndafila, por kujdes, ju tashme e dini, daju astirit, 5 vjetë në Gjermani, në Myni, tashme ju e dini, shfletojmë muaj për muaj episode nga podcasti. Para ca kohësh kishim infermierin mikun ton dhe s'ka si të ndodhi ndryshe, episodi i 10 dajua ka vendosur ta bëj vetëm ose si shton solo. Pikërisht bëm një tip formule që episodin e 10 ta bëj vetëm nga vash, me projekte të reja, episodit e radhës, do kemi të ftuar businessmen, sportist, e shumë njerëz që flasin shqip, që dashurojnë shqip në Gjermani, që ne të ecim përpara, të ndihmojmë aq sa mundësi kemi e para, dhe pika jon kulminante është që ne t'i orientojmë. Fjala orientim do të thotë që ne ju japim informacione duke filluar nga kontratat e punës, nga punësimi, nga blerjet tek në një prone që ju keni, e shumë gjëra që i përdorin dhe i përkasin emigrantëve në Gjermani. Duhet jeni shumë të përgatitur, do të merrni informacionet e duhura, mos toni jo këtej jo andej, jemi në vitin 2026, mundoni të shikoni telefonin, t'i hapni gjërat, t'i mendoni gjërat, se Gjermania nuk është as e dajos, as jotja. Kemi ardhur për një jetë më të mirë dhe mendoj që këtij vendit i marrim gjërat më të bukura. Mos haro, do të jemi shumë social, do të jemi takspagues të rregullt të shtetit gjerman, çdo gjë të eci vaj. E kuptoj që keni halle, e kuptoj që keni probleme, e kuptoj që keni siklete, por zoti para, ti mbrapa, me koreksin, më zhdërvillësin që kanë shqiptarët, unë mendoj dhe besoj se do t'ja dalin. Një diçka të tillë, edhe për vëllezërit e Kosovës, janë dhe do të ngelen miq tanë, gjithashtu dhe të Maqedonisë Veriut, gjithashtu dhe Malizi, atje ku flitet shqip, atje ku dashurohet shqip, mundoni të bashkëpunoni shumë me njëri tjetrin, e shikoj që ka filluar një xhelozi, e shikoj që ka filluar qeskat me elëm, pse ka ky, pse ka ai, mundoni të bëni bashk dhe të ecim përpara. Vazhdojmë me episodin e 10 me Dajon e Astirit. Mirë se vini në episodin e 10 të podcastit. Sot jam vetëm unë dhe ju. Dhe kjo nuk është rastësi. Episodi 10 është një moment ndalese, një frymarrje thellë. Sot dua të jem më sinqert se kurrë, jo perfekt, jo i filtruar, thjesht real. Sot do të flas për të vërtetën që nuk e tregoj zakonisht dhe për atë pjesë të rrugëtimit për të cilën askush nuk flet mjaftueshëm. E vërteta është që jo çdo ditë të ndihemi i sigurt, jo çdo episod që regjistroj me besim të plot. Ka ditë kur dyshoj te vetja ime, tek zëri im, te vlerat e asaj që po bëj. Ka momente kur pyes veten e eshtje, apo e dëgjon dikush podcastin? A ka kuptim podcasti? A ja vlen podcasti? Por prap e ndez mikrofonin, jo sepse jam gjithmonë i fort, por sepse nuk dua të heq dorë nga diçka që ka kuptim për mua. Kujdes, askush nuk flet për vetminë e këtij procesi, për eshtjen pas publikimit, për pritjen, për dyshimin. Askush nuk flet për faktin që rritja është e ngadalt, që rezultatet nuk vinë me njerë, që shpesh ecin pa duatrokitje. Por, pikërisht, aty ndërtohet karakteri, kur vazhdon
dhe kur askush nuk po të shikon. Ka mësuar që nuk ke nevojë të jesh gati për të filluar, vetëm i gatshëm për të vazhduar. Ka mësuar që edhe kur ndihesh i vogël, je duke ndërtuar diçka të madhe, dhe çdo hap i vogël ka një peshë jashtëzakonisht të fortë, mbreslance dhe shumë të madhe. Nëse po më dëgjon dhe ndihesh i lodhur, i pasigurt apo i vetëm, mos u ndal. Nuk je prapa, je në proces. Miku im, nëse sot po vazhdon dhe pa motivim, edhe me frikë, kjo është forcë. Faleminderit që je këtu. Faleminderit që dëgjon dhe mos haro. Vazhdimi ysh sot është fitoria jote nesër. Pikërisht me episodin e 10, Dajua, me anë të këtij fjalimi jubilar, ju urojmë një ditë të mbar, një ditë të qetë, o Zot i madh, praverat na gjegëzuar, o Zot i madh, me gjërat mira nga vash, o Zot Ramazani e bëft mirë për të gjithë shqiptarët, o Zot, Shqipëria të bëhet më e mirë, e kuptoj që korrupsioni ka arritur kulmin, por, mendja mësim, nga vash të kutia e vetimit, t'ja japim atij që e meriton, para, e dyta, tek vëllezërit tanë të Kosovës, e kuptoj që ka probleme si çdo vend tjetër. Unë ju uroj vetëm bashkësi dhe të shifemi në episodin e radhës. Ju përshëndes dhe kalofshit mirë. Nivçe, e adigejën Dajua për çdo lloj informacioni, që do të thotë si të marrim një kontratë pune, si të na vi pëlqimi para prak në Tiranë, si të gjejmë një banesë në Gjermani, të bëjmë kartën e bankës, të bëjmë kartën e shëndetit, të bëjmë ameldungun dhe djali të vazhdoj punën, mundoni t'ju orientojmë. Gjithashtu kemi informacione edhe për Greqinë, gjithashtu kemi informacione edhe për Polonin. Prandaj, gjithçka që ndodhet në lidhje me informacionet, mundoni të na ndiqni në rrjetet sociale, në Instagram, në TikTok, në Facebook, në YouTube. Kujdes, kemi menduar me ekipin dhe me stafin ton, po përgatitemi për një revolucion të madh në marketing. Në objektive tona kemi menduar që stafi jon do të bëjë një stil ndryshe, do mundohemi që do t'i shkojmë pikërisht atit personi që ka dëshirë të bëjë marketing për biznesin e vet, atit që kërkon punëtor, për gjithçka në Gjermani, do mundohemi që t'i shkojmë te vendi i punës. Domethënë, nëse kemi për t'i bërë një reklam, një restoranti, ekipit e stafi jon do t'i shkoj te puna. Nuk do ta thërresim këtu te studioa. Do t'i shkojmë te puna, do t'i bëjmë reklam punës, edhe aty live stafi jon do ta marrë intervistë. Domethënë të bëhet më me kem në tokë. Mos të flasim me fjalë të mëdha, se shikoj shumë biznese që flasin fjalë të mëdha, kur vjen nga ana tjetër, hapa lekë flipa brek, janë kështu, cop ku thret çameti. Jo të gjithë. Nuk do të bëj paragjykime, por do të jemi shumë të saktë. Unë jam dhe do të ngelem zëri juaj, me këtë podcast besoj se kemi arritur shumë gjëra, me aq mundësi sa kemi pasqyruar si nga ana bankare, ashtu nga ana shëndetësisë, ashtu nga ana e siguracioneve, ashtu nga ana e punësimit, ashtu nga ana e dashurisë, ashtu nga ana e doktorllekut, gjithçka, por ky është vetë fillimi. Nga vash në episodet e radhës do të kemi të ftuar akoma më të fortë për ta bërë jetën e çdo shqiptari që jeton, sidomos në Gjermani, më të bukur, më të ëmbël. Por mos haro. Ju dua shumë. Dhe nga thellësia e shpirtit, Dajua ju uron kalofshit bukur. Bye bye.